Partia Demokratike ende nuk e ka marrë një vendim në lidhje me raportin që do të ketë me ish liderin e saj, Sali Berishën, në parlamentin e ri, nëse do e ketë apo jo pjesë të grupit parlamentar. Lidhur me këtë çështje, ish kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, Bujar Nishani, tha në një intervistë për Euronews Albania se nga prania e Berishës, grupi parlamentar demokrat më tepër do të fitonte se sa do të humbiste. Unë mendoj që nuk ka për t'i sjell dhe s'ka pse t'i sjell asnjë lloj kostoje qenia e zotit Berisha, sepse thash Rama dhe qeverisja nuk është se e kanë të lehtë përballjen me zotin Berisha në verbin politik. Sipas tij, përqendrimi i diskutimit politik te Sali Berisha dhe raporti i tij me grupin parlamentar të Partisë Demokratike ka dy sponsor me qëllime të përbashkëta. Prandaj ka një aleancë në heshtje por evidente qartëzi, midis Ramës dhe Bashës, që fokusit jetë jo tek debati mbi problematikat e qeverisjes, jo tek debati tek pamundësia e një opozite të dobët për ta mundur qeverisjen, por tek raportet e një individi që mund të ketë qoftë me një administrat, një vëndi të rëndësishëm si që janë Shtetet Bashkuara, qoftë edhe me kundërshtarët apo me lobimet të ndryshme brënda apo jashtë vëndit. Bujar Nishani tregoi dhe një tjetër problem aktual të Partisë Demokratike, që sipas tij ka ndikuar në humbjen e zgjedhjeve. Partia Demokratike është bërë më e mbyllur se sa në 2005. Partia Demokratike është bërë më e vogël se sa në 2005. Nga Partia Demokratike janë larguar shumë më tepër qytetarë dhe intelektual dhe të rinj se sa në 2005, tregon që Partia Demokratike ka shkuar në kaun e kundërt.